Putini po përgatitet që të shpall gjendjen e jashtëzakonshme në Rusi, dhe gazetarët, kolegë pas kolegëve në Ukrainë, si e kanë mbuluar shpesh situatën në Ukrainë, edhe kolegët e mi rusë kanë gazetarë kanë tash ikin në mas të madhe nga Rusia, për shkak se pritet që Putini do e shlëngoj presionin ndaj atyre që kritikojnë veprimin e ti në Ukrainë. Me ligjin e fundit kaluar në Duma dhe që pritet të firmoset prej ti, praktikisht ekspozohet të gjitha ta që mund të jenë të pavarur në informacionin e tyre. Kufizuar lirin dhe drejtët e njeriu. Ekipi BBC-s u largua. Okej, jo, ai ishte kundër veprim për shkak të mbylljes së transmetuesve rus në Perëndim. Po. Dënohesh 15 vjet për atë që thon ata për mediat e pavaruara ruse. 15 vjet për fake news dhe nëse nxjerr sekrete ushtarak. Po una. Dhe janë Kjo do të thotë se arritja ndonjë marrëveshje me Putinin, pra pritja që ai mund të që ndorë nga lufta në Ukrajinë, apo nga qëllimet ti në Ukrajinë, janë, për këtë moment, janë shumë të kulta. Nuk, rikujtojmë, kam përfunduar luftrat Jugoslave, apo mas bombardimit NATO-s, ka ardhur dhe rritë në shkrimi marveshjeve të ndryshme nga Miloševiqin, nga pushtetarë tjerë, që të kanë garantuar bashkëpunimin e tyre në periudën e mas luftës. Nuk pritet se Putini është i gatshëm që ta nëshkrujnë do një marveshje ku e pranon tërheqjen e trupave ruse nga Ukraina, apo ndo një qëfar dhe kompromisi sa përket Ukrajinës. Frika kryesore është si cekën një nga bashkëpresidentët, një nga mësafirët në studio, që kjo mund të përhapet në teritore tjera ku ka ndikim të madhë. Unë kam raportuar posë Ukrajinës edhe nga Transnistria, po teritori i okupuar i Moldavisë, këtë moment kolegët e mi atje kanë frikë të madhe se mund të derdhe luftimet në Ukrajinë edhe në këtë teritori. Pra, nuk besoj, shumë analista më kanë dhe përëndimorë presin që kjo të përfundoj brenda njave ose brenda njave, po analistat në teren nuk janë aqë ambicioz dhe më dojnë si kjo do zgas disa muaj nësë një orë edhe vite. Përshka këse, veç në cekje, unë mendoj që më të vetë diskutur këtë pyqin e NATO-s, gabimi kryesori për endimit është se lufta në Ukrajinë faktikisht po zhvillohet që nga viti 2014. Unë dhe kolektimi kur jemi munduar që jo më largë se pare një viti të shkrujmë artikula apo që të sensibilizojmë publikun për atë që pëndodhë në Donbas apo në Donetsk dhe Luhansk, nuk ka pasur interesim të madhë publikut të përpore.